Fjala e rastit ndërkohë është për Taulant Ballën, ftoj ta ndjek. U shpreh përmes këtij votimi kaq domethënës dhe brenda 5 ditëve raporti shkon dhe vendimi shkon Gjykatës Kushtetuese, tashmë i takon Gjykatës Kushtetuese që të shprehet për këtë vendim brenda një afati që është brenda 3 muajsh. Natyrshëm është dhe muaj gusht në mes dhe sigurisht do shta Gjykata Kushtetuese do të kërkoj një muaj më shumë, por është në të mirë të cilësisë procesit që Gjykata Kushtetuese të marrë kohën e durë, por brenda këtij afati që është brenda traditës dhe rregullores kur bëhet fjalë për një çështje kaq të rëndësishme, sikurse është shkarkimi i presidentit. Do të balla tani më bëhet ruajën nga quajtur zyra e presidentit të vendimin e parlamentit me 104 vota. I shkarkuari tashmë duhet presi vendimin e gjykatës. Do të balla sa vota duhen i gjykatës kushtetuese për ta shkarkuar presidentin e Republikës me trupa aktuale. Çdo vendim i gjykatës kushtetuese është i vlefshëm kur 5 prej tyre janë shprehur pro vendimit, pra vendimi i shkarkimit kërkon 5 vota në Gjykatën Kushtetuese. Keni filluar të mendoni emra për kandidatë rinj? Unë nuk kam raporti që pati që Gjykata Kushtetuese do të jetë në vijimësi të asaj që ju e keni konstruuar dhe ndërri antikushtetuese presidenti. Thirrja ime dhe besoj të gjithë politikanët duhet bashkohen në heshtje ndaj çdo lloj adresimi ndaj Gjykatës Kushtetuese. Ne kemi Gjykatë Kushtetuese, e cila është një institucion i pavarur dhe gjykata duhet të flasi dhe ne tjerë duhet heshtim. Puna jonë në marrëdhënie me Ilir Meta mbaroi sot. Shumë faleminderit. Ke komendoni emër zoti Balla? Parlamentin shtator. Parlamentin shtator e thërret presidenti i Republikës, nëse nuk e kryen këtë brenda 10 ditësh vetë lidhet.